Në një moment, në një moment, moment kur kemi, uh, të kërgjën djes uh, që fokuset në preva, në një moment kur kemi protestat të herë pas hershme, Gert. Dhe duket të sigur gjithë një ndodhe njëta situatë, pra mblidhem kemi fjalimet, kemi ato po themi në zjerje të reja, uh, sulme politika, kuzat, dëshmi të tjera me ratë. Pas taj, përfundon protesta, shkem të gjithë në shpit që farë ndonë. Pra, ka një pasoj, shkak, pasoj, protesta, që farë ndryshimi si edhe? Shko? Në ratë parë varet nga loj protestës, pa diskutim, varet nga pjesmarja në, në protest. Ndo kujtoja këtu dy protestat e 7 korigu dhe 12 nëndorit ishën dy protestat cilat e shkundën qeverin dhe i ranë një këmbane alarmi, sepse pjesmarja e qytetarve në, në protest ishte 8 masive. Dhe kur dalin qytetarët në shesh, kur del tirana në, në shesh, atër qeveria duhet të trasi mirë, mirë mëndjes. Ishte tirana në shesh? Pa, në 7 korik dhe 12 në pa, gëllet, diskutim, pa një diskutim... Një bëjë shkut, pra një bëjë shkut. Po flasë... Ishte më e vogër se sa e korikut, gjerëti. Po flasë, pra ndëj për mënda 7 korikun dhe 12 në nëntorë. Pa. Që që varet nga, nga lojë protestës. Se utë kur, që ndodhi? Dhe protestat në vetëve vetë janë shumë të rëndësishme. Problemi tjetër për mendimin tim është që duke qënë që ne jemi vetëm 3 muaj lërgzjedhe, Pra dalë janë të rëmë dhe uh, shkundja më e mirë që mund i bëhet uh, një qeverie është pa diskutim uh, vota e qytetarëve dhe forma më e mirë që uh, qytetarët kanë për të protestuar është në vërmjet të votës tyre. Që sens, të tyre. në gjykimin të të personal që utkur protesta nga ato shifra që ti fole dhe përmënde në, në këtët fundit? I referam të ditës së shtonë, në gjithmonë, jo për ato para përvëndit. Të njëmdjet të njëmdjet shkurtit? Po, i referam njëmdjet shkurtit. Edhe njëherë, uh, është për të parë uh, se kur thirët protesta, pse thirët protesta, nga kush thirët protesta, qëfar alternative i ofron në uh, protesta qëtëtarët uh, e tiranës që bashkan gjithë në thirës partijës demokratike në 7 korik dhe 12 uh, nëntorë. Nuk e bënë një gjithë tjilë në njëmë dhe shkurt. Kjo është për të parë dhe për të analizuar. Kjo pastaj ka diskutim të... brënda për brënda Partisë demokratike, nëse i ofruam ne, po themi, uh, po, po të lëmë njën këti debati për përfshirjen e kandidaturës, të kërkojnë djesë. Po, uh, a i ofruam ne demokratë vërtet alternativën që ata donin, se pse nuk u përgjigjen ata në protestën që uh, të ditës së shtunë për shëmbull, në, në atët fundit është... madhore dhe, dhe ishin prezent në protestat e tjera më masiv në numër. Nuk është gjithëm kjo, pikërish, pra është ka alternativa, është ekspresa që ofron njërëzë, është shansi i humbur në këtë moment për mendimin uh -huh. tim, uh, ajo që tha zëllë logu në filim është dojështoja diçka uh, edhe pak më shumë. Ky moment mund shërbesi një shumë i mirë për bashkimin e opozitës sepse është shumë e qartë që e gjithë e keqa, pa diskutim që buron nga edhe rama, e gjithë e keqa paska ardhë nga ky uh, skandal uh, korruptiv, ku agent, uh, jo ag thjesht agent, por drejtu si lartë i FBI-së, me Gonigal, uh, korruptohet nga qeveria për të shkatruar opozitën, pra për të përqarë opozitën dhe për të arë në këtë pikë uh, që jemi sot. Dhe në këtë aspekt, fare mirë, në qëse ka vullnetë, mund të ishte një hap shumë i mirë dhe një mundësi shumë i mirë për të filluar uh, ribashkimin, sepse njerëzit duan uh, një opozit të fort dhe të bashkuar, sepse është një opozit e fort dhe e bashkuar, një opozit që jep shpresë qytetarëve dhe, dhe pasi ti shohësh se si janë në numrat në në bulevard. Kështu në këtë aspekt besoj që uh, ky moment duhet shfrytzuar për këtë, jo thjesht interpelanca, është shumë e rëndësishme interpelanca për të shtuar uh, jehonën uh, ti rasti kaq abuziv dhe skandali uh, kaq madh, por nga, nga tjetër dhë, duhet parë si një mundësi për të bashkuar sepse zgjedh janë jo me lekset 3 muaj nga, nga sot që flasim.